Jemi në, ta quajmë, në për një stad përmirësimit të situatës, pasi lumi Seman është kthyer në shtratin e tij. Sigurisht këtu jemi shumë afër hidrovorit dhe kjo është një zonë ku vazhdon të ketë prezencë të ujit. E rëndësishme është që 20 banesa që janë prekur, asnjë nga qytetarët nuk është dëmtuar, është bërë evakuimi i plotë të gjithë banorëve të zonës. Kishim para pak orësh një situatë me dy barinj të cilët nuk arrinim t'i kontaktonim, megjithatë ata janë gjetur, janë të sigurt, gjithçka është zhvilluar nën mbikëqyrjen e forcave të emergjencave civile, por edhe të gjithë grupeve tjera. Forcat e armatosura kanë pas një rol të jashtëzakonshëm në të gjithë këto ditë të vështira dhe sfiduese, pothuajse në të gjithë vendin. Nga ana tjetër, nuk parashikohet në 2-3 ditët në vazhdim që të ketë reshje dhe kjo do jetë koha për të rikuperuar edhe dëmtimet që kanë ndodhur në argjinatura. Ishte para pak po diskutonim me inxhinierët e bordit për sa i përket bordit kullimit, pra për sa i përket kësaj situate. Gjithsecili është në pozicionin e vet, në krye të detyrës, duke iu përgjigjur kërkesave të qytetarëve. Duhet që të bëjmë me dije që të gjithë ata banorë të zonave të përmbytura që kanë nevojë për mbështetje për sa i përket ushqimit të bagëtive, të kontaktojnë menjëherë me pushtetin vendor, pasi janë në dispozicion nga rezervat e shtetit gjithçka që mund t'i vijë në ndihmë, qoftë për nevojat personale, por edhe për ushqimin e bagëtive. Ndaj ne jemi në terren gjatë gjithë kohës, skuadrat janë këtu, do të vazhdojmë deri në përmirësimin total të kushteve. Duhet thënë për sa i përket kaskadës Devollit, është e rëndësishme kjo për t'u thënë, duke qenë se ndikimi i asaj kaskade vjen këtu në lumin Seman, që shkarkimet janë ulur në kuotën minimale, janë më të ulta se prurjet që ka kaskada në këto momente. Kompania Statkraft na është përgjigjur thirrjes tonë pikërisht për t'i ulur sa më shumë shkarkimet dhe për të pasur një menaxhim të mirë, ashtu siç kemi bërë me kaskadën e Drinit. Kaskada e Drinit është menaxhuar në mënyrën më të mirë, duke minimizuar përmbytjet në Fushë Shkodër. E njëjta gjë ka ndodhur edhe me kaskadën e Devollit. Tani do të na duhet që të bëjmë të gjithë riparimet e duhura, do na duhet që të bëjmë vlerësimin e dëmeve, ashtu siç e kemi thënë, siç e ka thënë kryeministri Rama, dhe çka është më e rëndësishme, më pas, në një mënyrë të drejtë, me të gjitha grupet e ngritura nga bashkitë e zonave të prekura, nga emergjencat civile, t'ia dalim për të bërë një shpërndarje të kompensimit që do të jetë ekuivalent i një skeme e cila po ndërtohet nga Ministria e Financave dhe Ministria e Bujqësisë, si për banorët që janë prekur banesat, ashtu edhe për dëmet që kanë ndodhur nëpër sera apo tokat bujqësore. Ndërkohë një dëm i tillë nuk është parë asnjëherë, një vërshim i tillë i ujërave këtu në këtë zonë, dhe është çarë argjinatura në disa segmente. Kjo do të thotë që duhen investime për riparimin e argjinaturës së Semanit? Atëherë kemi dëmtime, se çarja argjinature është pak fjalë më e madhe se ç'duhet në këtë rast. Kemi dëmtime të argjinaturës së Semanit, padyshim do duhen riparime të menjëhershme që do të bëhen, siç e dëgjuat se ju ishit këtu me mua, nga inxhinierët e bordit kullimit, që do bëhen në orët në vazhdim, sapo të ketë rënie të nivelit të ujit, dhe më pas do të ketë ndërhyrje akoma më të thella për të përforcuar të gjitha argjinaturat që janë prekur për shkak të këtyre vërshimeve. Unë nuk e di nëse është hera e parë që janë kaq shumë vërshimet apo jo, por megjithatë është e rëndësishme që të thuhet që janë identifikuar pikat problematike, të cilat do të riparohen menjëherë.